au takon vajzave të kenë pjesën e tyre tek pasuria dhe pronat e prindërve. Apo duhet dar pasuria e prindërve në mënyrë të barabartë mes fëmijëve, por shirë dhe vajzat apo u takon vetëm djemve të shtëpisë. Et mendoa mirë se çdo gjë është trik i sot, duhet të japësh tamam që ta çosh në rrugë të drejtë, jo të shtrembur. Si mendoni për fëmijët tuaj? Po po tha ligji po, por kush jam unë ndroj ligjin? Se ai thotë ligji nuk është perfekt tot amerikani, po bë. Sa të kesh mundësi, do më thënë. Që nuk është ligji, që ligji është plastik. Ske këta, bë këta, ske këta, bë këta. Ske këta, bë këta, ske këta, bë këta. Se prindrit shqiptarë zakonisht janë më tolerant tek djemt? Qërë kultur, është culture. E di kultur? So culture është culture, është e vështirë që të iki. Tjetër është kultura shqiptare, tjetër është kultura amerikane, tjetër është kultura europiane, tjetër është kultura kineze, tjetër kultura ruse. Goc. Po fjali? Po pa ata pasuri dhe ja pa tjetër. Pra ju keni më primari gocën? Po. Si thuti? Ku e di? Si nuk e di ti e gazetare, si ka mundësi nuk e di këti. Si gosës djalit, po të kesh pasurinë, normal dy apëse e ke fëmijë. Pa tjetër, njësaj, si vajzës si djemët, njësaj janë për prindrit. Pse ty s'te dun njësaj, ke familje jote, ti si yllë? Po si o me dhe vajzëm i takon. Sa fëmijë ke, a që takon? Kjo më shumë ndikon në qështjen e traditës, por unë mendoj, ju takon pasuri vlera monetare, jo në vlera prone a diçka. Duhet i marrë vetëm djemët pronat? Jo se duhet i marrin vetëm djemët pronat, por në momentin kur sa i përket vlerave monetare, vajza ka të drejtën e pjesës, por në pjesën e pronave mendoj që është më shumë ngatres, ndërlikim se sa të jetë një diçka që ja vlen që ta ketë atë pjesë, atë pronë. Shumë halla apo jo, shumë stres. Jo, po pikërisht pra. Sepse e ke parasysh tani vetëm djemt mund të përballen të stres apo jo? Ja, nuk është se vetëm djemt, nuk e thash, nuk po flas në lidhje me diskriminimin në shoqërisë. Që vajzat nuk i kanë këto të drejta apo djemt i kanë vetëm djemt këto të drejta. Unë mendoj që po, edhe vajzave, edhe unë kam 5 lëmullin, mi ka dhënë prindrit. Domethënë, ju takon, është njësoj si vajza si djali. Edhe vajzave ju takon. Për mendimin tim. Po më shumë Vajza. Po. Unë mendoj që i takon, pasi të fëmijët supozohet të jenë njësoj për prindin, kështu që të prindin duhet të trajtohen njësoj. Me traditën shqiptare ka qenë që i kalonte djalit. Tani ka ndryshuar koha, varet.